Përshëndetje. Sot vazhdojmë mësimin e radhës. Raporti i hartave. Objektet dhe sipërfaqet në hartë shpeshherë janë të paraqitura në raport. Raporti 1 ndaj 200.000 në hartë do me thonë se 1 cm në hartë paraqit 200.000 cm në natyrë. Gjithashtu këtë mundem të shprehim në metra, në të pjesën e liqinat, dhe në kilometra. Pra, raporti 1 ndaj 200.000 është i njëjti me raportin për mes të cilës me 1 cm janë paraqitur 2 kilometra. Shembull. Raporti hartës është 1 ndaj 250.000. Rruga në hartë është e gjatë 6 cm. Sa është gjatësia e rrugës në natyrë ose gjatësia e vërtetë? E marrim këtë e shprehim në raportin në kilometra, do me thënë 1 cm në hartë paraqet 2.5 km në natyrë. Atëherë, 2 cm në hartë paraqet 2.5 km. Largesa prej 6 cm në hartë paraqet 6.25 ose barabart me 15 km. Do me thënë, gjatësia reale ose gjatësia e vërtet është 15 km. Kalojmë në shembullin tjetër. Në hartën e dhënë është paraqitur ishull me qytet, liman dhe fanar ngricues për orientim. Në raporti hartës është 1 ndaj 500.000. Njëkso, distancën mes qytetit dhe limanit, azimutin prej fanarit deri te limani. Zgjidhja. Do më thënë raporti i hartës është 1 ndaj 500.000, këtë do të shprehim në kilometra. Do më thënë 1 cm në raport me 5 kilometra. Pra, 2 cm në hartë paraqet 5 km në natyrë. Me anë të vizores e masim këtë largesë ndërmjet qytetit dhe limanit. Pra, është në 4.8 cm, distanca me qytetit dhe limanit është 4.8 cm. Atëherë, distanca e vërtet është 4.8 her 5, 24 km. Ta shkallën në ndërë. Azimuti prej fanarit deri te limani do të jetë. Pra vizatojmë drejtën veriore në fanar dhe vizatojmë drejtën ndërmjet fanarit dhe limanit. Pra kemi kartën veriore dhe kemi bashkuar fanarin me limanin. Duhet të mapet këmbi ndërmjet këtyre dy drejtave. E marrim kënd macin dhe bërë matën e marë i këndin e fanarit me dhe drejtëve. Vërëm që është në 20 shkallë. Pra, azimuti është 0.20. Kalojmë më të tje. Shembulli 3. Raporti hartës është 1 ndaj 1.750.000. Cakto distancën midis qyteteve, Strugës dhe Durrësit, Tetovës dhe Shkupit. Pra i shënojmë nga një pikë të kuqe qytetet, kështu, dhe tash, vërejmë se 1 cm në hartë paraqeten 7.5 km në natyrë. Distanca midis Strugës dhe Durrësit do të jetë e masë për distancë, pra kemi 5.4 cm. Atëherë, distanca e vërtetë është 5.4 her 17.5 e barabart me 94.5 km. Pra, Struga dhe Durrësi në Via Ajrore janë të larguara 94.5 km. Vazhdojmë të tjerë.
distanca ndërmjet tetovës dhe shkupit. Me vizore, masin këtë gjatësi është 2.2 cm. Shënojmë segmentin, do më tërë 2.2. Atëherë, distanca e vërtet është 2.275 shërëvat me 38.5 km. Do me thënë, via erore, petov, shkup, 38.5 km. Detyra shtëpije, matematika klasa e 9, faqe 221, detyra 5 dhe 6. Miru të gjofshin, orën e arsme, ditën e mirë.